polur vit të komplez këtë metalurgjik Trepqa, por asë në atë vit, por edhe në këtë vitin e fundit, nuk janë realizuar disa premtime të rëndësishme, premtimi i panit, ku ka qenë edhe alianca, pra ka qenë investimi i 300 milion eurove në mënyrën Trepqa dhe po aqë në Sibovcë. Në të regom, pse nuk janë realizuar këto, ku kanë qenë problemet, ju keni qenë pasionanti Trepqës, pse nuk kanë kaluar disa nga propozimet, dhe pse nuk janë realizuar këto premtime, ku janë shkaqet? Votor, menoj që është ironi me minimizu sot regullimin e statutit Trepqës mas 20 vjetë qeverisjes të Lijës Demokrative të Kosovës e Partisë Demokratike, më thonë dikush ma herët ose dikush ma vonë ose dikush bashkë, më thonë është ironike me thonë që për 20 muaj të qeverisjes Haradinaj është pru një vendim edhe me minimizu vendimin e titulari Trepqës. Na to le dim që jemi ekonomista këtu, që sot nuk mundesh me pas zhvillim ekonomik nëse një subjektit ekonomik nuk ja vendos emnin titularin edhe pronsis. Edhe me dash me pru investitor, edhe me dash me pru bank, mas pari është elementari që dush me tregu kush është pronar, mos haroni sen që deri vonë në tavolinat në Bruxelles, është përmend mundësia që Trepqa të dohet, që të dohet në dysh, që një pjesë të pronsis të merë Serbia, që shumë hisedar tjerë jënë lejë mëru që ka lypë hisën Trepq, edhe duhet me pranu, pa marë parasy që kemë diversitet ekonomisë, që kjo qeveri njëherë për gjithmonë e ka përmbyllë tregimin e Trepqës dhe Trepqa ka mbetë e Kosovës. Po, për mësë me upë ko, përshka këse kemi minutajën e caktume, kisha dosh me thonë qëka është ideja jo, qëka përdoj me bo me Trepqës. Kemi pyetje tjera për Trepqën, mësë kemë rakë. Ideja, menoj që minimizimi dhe ironizimi me ato që ka është mëri për 20 buj, menoj që nuk është ferë, nuk është korekte, edhe na gjithë të duhet me pranu, edhe vetë analistat e pranu që qeverisë e Haradinaj e ka pru vendimin, definitivisht e ka dhonë vendimin titularin e kombinatit Trepqa. Menoj që kjo qeveri e ka një ide të sakt, që do të hestutje, po bato nuk mund është për 20 muaj qeverisje me zgjedh një problem kolosal i cili është grej 20 vjetë. Jënë 4 elemente me cilat neve e kemi ide me u fokusu. Më thonë, flotacioni i Trepqës ka nevoj për një investim, dikundrët 20 milion euro, përshka këse si t'il ka mangësi serioze për mujtë mi da metale tjera qush, qmush me të cilat përveç plumit edhe plumit zingut dhe argjendit janë jarë zakonisht të rënsishme. Jashtë asaj, sot për informim të opinionit, Trepqa shet koncentrat, në më thonë koncentrat për me qenë ma populor, e shet zehen në të cilin ka 80% pjesmarit të plumit, edhe dikun të plumit, edhe dikun edhe 40-50% pjesmarit të zingut. Kjo është i rezultati saj që kapacitetet e Trepqës, të cilat ndërlidhen me shkritorën e Trepqës, edhe elektrolizën e zingut nuk janë funksion. Qeveria të cilën na do t'i prim vjen me projektin e ndërtimit të shkritorës e plumbit e cila do t'i jep të ashtu shuaj të rrim plumbi non edhe na nuk do t'i shesim koncentratin e plumbi që që kemë shqit tash po do t'i shesim si metal të postër e njëti se vlen edhe për zing në elektroliz të zingu do t'i investojmë në elektrolizën ekzistuese të zingut e cila i lyp disa riparimet vogla për me nxerë metalin e pastër edhe me marrë çmimin adekuat në tregun ndërkombëtar.